Edhe Banka e Shqipërisë të rregjë vëmendjen qeverisë në lidhje me zbatimin e kontratave me partneritet publik-privat, duke i konsideruar konxhensionet si një risk të mundshëm për buxhetin nëse nuk monitorohen siç duhet. Kreu i bankës Gjendi Sjeko thotë se kontratat me partneritet publik-privat duhet fokusohen sipas prioriteteve, kryesisht në infrastrukturë dhe shëndetësi, ndërsa duhet të shmangen propozimet e pakërkuara. Ka një listë të strategjive kryesore, pra ne mund kemi strategji kryesore zhvillimin e infrastrukturës, që janë rrugët ose spitalet, dhe përgjithsisht projektet e partneritetit publik-privat duhet ndjekin këtë lloj strategjie dhe kontraktimi duhet shkojnë në këtë linjë. Pra propozimet e pakërkuara ose propozimet tjera duhet qenë me kujdes që mos të dalin kundrejt të prioriteteve strategjike të zhvillimit të vendit. Lidhur me kontabilizimin, kjo ka të bëjë me atë që unë përmenda, me një trajtim dhe analizë sipas standardeve ndërkombëtare në reflektimin dhe kontabilizimin e projekteve të partneritetit publik-privat në buxhetin e shtetit, në mënyrë që e para të ketë një analizë sa më të saktë dhe profesionale dhe e dyta të ketë një kontabilizim sipas standardeve ndërkombëtare, në mënyrë që të mos ndikoj ose ta njohim vlerën, efektin e PPP-ve në nivelin e borxhit në mënyrë realiste. Për guvernatorin, banka do të fokusohet veçanërisht në mbikëqyrjen e sistemit, tashmë dhe me ndryshimet e aksionerëve në treg. Sipas Sekos, grupet të mëdha bankare nuk kanë shfaqur interes për të zgjeruar në rajon. Kemi ngulur këmbë dhe jemi pjekur në maksimum, jo vetëm të zbatojmë kërkesat ligjore dhe rregullatore në këtë proces, por të bëjmë edhe punën, të bëjmë edhe një punë në drejtim të tërheqjes së grupeve të mëdha bankare për të zëvendësuar aksionerët. Jemi përpjekur shumë gjatë asaj kohe, duke kontaktuar vazhdimisht grupe të mëdha bankare për të treguar potencialin e tregut shqiptar. Po sigurisht që ka të bëjë me madhësinë e tregut. Ky restrukturim unë rifleksoj edhe një herë, ne presim që të ndikojë pozitivisht në rritjen e kreditimit dhe në rritjen e konkurrueshmërisë në tregun bankar shqiptar në vitin 2019. Banka e Shqipërisë vlerëson se projekt buxheti i shtetit si dhe paketa fiskale 2019 përmbushin misionin e konsolidimit fiskal, duke ulur borxhin publik si dhe deficitin buxhetor.